Dakor, po me këto paralajmërime që bën Kurti, pra që mund të presim një tjetër sulm, po për hap panik, apo po kërkon që edhe ndërkombëtarët të jenë vigjilent? Ndërkombëtarët janë vetë vigjilent, se kanë përgjegjësi, kanë ngelë zoti Kurti, mira u kërku vigjilent. Apo për një shtet si Kosova, që jemi informim trupave ushtarake, dhe në mësim procesit të si bëhet politikë, shtetënore, dhe ne pitërheqim për vigjilencën e NATO-s, lutëm. NATO mbron sigurinë, e garanton sigurinë globale, pas kemi bërë neve një autorizim vendi. Atë është nonsens, edhe pyetja, edhe tendenca e dikujt me shënu diçka të tillë. Pra, na kemi një partneri, e kemi këtu, dhe ka mandatin nga Këshilli i Sigurimit, ne duhet ta kërkojmë aty përgjegjësi. Kujt i shërbeu banja? Kujt i shërbeu ai aksion? Aty është janë ulur tavolinën e bisedimeve, sepse kishin dështuar proces dhe tani kanë dështuar. Pse tani po stiset një psikozë e re lufte e tipit ajo kohëse në Verhojës të Jurgji Prik, kur thoshte të mbrohemi nga imperializmi amerikan e revizionizmi rus, edhe burrat në Pristikombe dhe gratë gjithë kusht mujke, me kazma me lopata, edhe tani këtu të neve po të ndohet kriot një psikozë lufte, vetëm e vetëm pse. Dy arsye i ka zoti Kurti. Një, ka obligimet ndërkombëtare që i ka marrë dhe duhet i përmbush. Zotimet që ka marrë për zbatimin e një marrëveshje dhe një statuti që e cënon integritetin territorial dhe suverenitetin politik shtetit. Pra marrëveshje dëmshme për vendin. Dy, përmbyllja e një procesi një viti të mbrapsht me dështim plot ekonomik në çdo aspekt, edhe atë social që unë duhet ta kamuflemi që ndërsa u demaskuam më njëherë me faturat të rrimës. Dhe tani ka marrë zëtime dhe po është në presionin e bërjes të zgjedhjeve të reja që unë kam thënë më njëherë pasi dikurin buqi që kam i bërë këtu. Dhe zgjedhje të reja, unë jam më të i bindur se së paj duhet të krijojnë para kushtet për kryerjen e tyre. Në Kosovë, nëse shkohet më njëherë në zgjedhja zakonshme, do të bëjmë zgjedhje siç i bëri Vučići, që mori sërë me autobus nga Kosova, nga Republika Srpska, ku kontrolloi votën dhe e fitojmë një fojë dhe e paqës të ka shumicën, edhe tani o burra të krijojnë një gol tri dhe një pretendim tri për një aksion tri të një grupit terrorist. E diçka ngjeti më ngut nga shpjegimet e zotit Kurti dhe të ministrit të brendshëm të vendit tonë. Vetëm e shpjegu dhe formën se si do të tërheqen ta nga aksioni, pasi ta kryjnë këtë aksion. Por çfarë? Pra, vetëm kjo ju kam bërë.